Lëvizje të reja në skenën politike shqiptare. Petrit Vasili jep dorëheqjen nga drejtimi i Lëvizjes Socialiste për Integrim dhe propozon për zëvendësuese Monika Kryemadhin. Argumenti i dorëheqjes është ai angazhimit si kryetari i grupit parlamentar të LSI për një opozitë më të fortë. Ndërkohë në PD Arben Ristani del kundër Bashës. Ka shkelur shqiptarët po kontrollojnë tregun e drogës në Angli. Alarmi është dhënë nga prestigjozja BBC. Sipas saj, grupet e dhunshme kriminale shqiptare po menaxhojnë lëndët narkotike që qarkullojnë në territorin anglez dhe po forcohen çdo ditë më shumë. Një i ri nga Durrësi ka vrarë sot në mëngjes të dy prindrit e tij. 29 vjeçari ka qelluar prindrit me çifte duke i lënë ata të vdekur në vend. Sipas policisë, personi kishte probleme me shëndetin mendor dhe në momentin e ngjarjes ishte i dehur. Përshëndetje, ju njohim mëgjërësisht me lajmet. Forcimi i opozitës së Lëvizjes Socialiste për Integrim. Me këtë argument, kryetari i saj Petrit Vasili ka dhënë sot dorëheqjen vetëm pak javë pasi mori drejtimin e partisë. Ai ka propozuar në këtë post Monika Kryemadhin, ndërsa vetë ka deklaruar se do të jetë kryetari i grupit parlamentar të LSI-s. Vetëm 2 muaj pasi mori postin e kreut të partisë, Petrit Vasili shpalli dorëheqjen nga drejtimi i Lëvizjes Socialiste për Integrim. Ka qenë vetë Vasili i cili shpalli jo vetëm largimin, por edhe funksionin që do të mbajë në parti. Personalisht kam vendosur që të paraqis dorëheqjen si kryetari i Lëvizjes Socialiste për Integrim dhe ja kam paraqitur këtë propozim kryesisë së LSI-s dhe i kam kërkuar asaj dhe kam marrë besimin e saj që të drejtoj grupin parlamentar të LSI-s. Në mbledhjen e kryesisë së LSI-s, të parën pas zgjedhjeve të përgjithshme të 25 qershorit, ku LSI kaloi në opozit pas 8 vitesh në pushtet, është diskutuar jo vetëm rezultati, por edhe hapat e mëtejshëm të partisë. Përballë medias, Vasili zbuloi dhe propozimin e tij për pasardhës në krye të partisë. Ti propozoj LSI-s nga ana ime zonjën Monika Kryemadhi si kandidate për kryetari i Lëvizjes Socialiste për Integrim, bazuar jo thjesht në pozicionin e zonës kryetares që ajo mbulon aktualisht, por radhë parë për kualitetin politik të jashtëzakonshëm tashmë të njohur nga gjithë publiku shqiptar. Vasili sqaroi dhe arsye se pse erdhën këto ndryshime. Është një moment historik për LSI-n, pasi elektorati ka ngarkuar një përgjegjësi tepër të madhe dhe të rëndë njëkohësisht për të mbajtur një frontin opozitar dhe për t'i dhënë më në fund Shqipërisë opozit. Ndërkohë emrat e propozuar si dhe të gjithë ata që të synojnë të marrin këto poste në Lëvizjen Socialiste për Integrim kanë afat të dorëzojnë kandidaturën e tyre deri ditën e hënë pranë LSI-s, pasi të mërkurën e ardhshme do të jetë konventa e partisë, ajo që do të zgjedhë drejtuesit e rinj të Lëvizjes Socialiste për Integrim. Sot për herë të parë edhe Arben Ristani është shprehur kundër Lulzim Bashës. Ai e akuzon se ka shkelur statutin duke anashkaluar sekretarin e përgjithshëm. Ndërkohë tani Eduard Selami është rival i vetëm përballë Lulzim Bashës, madje zëra brenda Partisë Demokratike mendojnë se nuk do t'i shtohen kandidatë të tjerë kësaj gare. Deklarata e liderit historik Berisha duket se nuk ka inkurajuar shumë për të shtuar radhët e kandidatëve për kreun e partisë. Një ditë më parë në shkresën ku përcaktohet data e zgjedhjeve të brendshme për kryetarin e PD-s, por edhe afati kur mund të dorëzojnë kandidaturën për kreun e partisë, mungoi firma e sekretarit të përgjithshëm Arben Ristani. Edhe pse ka qenë së bashku me Edi Palokën dhe Edmond Spahon gjatë gjithë kohës kur doli ky vendim, Ristani nuk ka firmosur shkresën që hapi garën për kreun e Silis Blu dhe vetëm sot, 24 orë më vonë, ka sqaruar publikisht pse erdhi ky vendim. Ristani thot se kryetari Lulzim Basha ka shkelur statutin me delegimin e kompetencave. Neni 43 thot se në rast dorëheqje të kryetarit, sekretari i përgjithshëm mbledh këshillin kombëtar i cili komandon nën kryetarin që do të drejtojë partinë. Pra kompetenca e komandimit i takon këshillit kombëtar i cili i thirret nga sekretari i përgjithshëm. Vendimi i 2 nënkryetarëve për të thirrur zgjedhjet, caktimin e datës së zgjedhjeve dhe datës së paraqitjes së kandidaturave është vendim i pambështetur në statut. Në bazë të nenit 40 fraksion 2 të statutit të partisë, shpallja e datës së zgjedhjeve dhe datës së paraqitjes së kandidaturave është kompetencë e kryesisë së partisë. Ndërkohë, në të njëjtën datë, si 4 vite më parë, në 22 korrik, 105.000 anëtar të Partisë Demokratike do të hedhin votën e tyre për të zgjedhur kryetarin e ri të partisë, ndërsa demokratët kanë afat deri më 2 korrik të dorëzojnë kandidaturën e tyre. Me shumë gjasa, gara do të ndahet mes 2 kandidatëve
Lulzim Basha e Eduard Selami. Burime pranë PD-s bëjnë të ditur se nuk do të ketë kandidaturat të tjera që synojnë të marrin drejtimin e partisë, ndërsa zërat për një garë të ndershme brenda selisë blu shtohen. Rivalet politik duhet të hartojnë platformën e tyre politike të besueshme që të debatojnë me demokratët, dhe ky proces duhet parë me paanësi nga antarësia demokrate dhe jo si një betejë mes kundërshtarësh, siç u zhvillua dueli midis Bashës dhe të ndjerit Oldashi. Le të ndjekim tani thënien e ditës. Këshilla për miqt. Një ambasador perëndimor, miku im, më pyeti: si është e mundur që në Shqipëri lindëm brenda ditës edhe e majta, edhe e djatha? I thash, e majta ishte në komitetin qendror, e djatha na erdhi nga komiteti qendror. Moneda europiane më në fund e ndali pikjatën në vendin tonë. Pas përfundimit të zgjedhjeve, euro po rimerr vetën. I ka ardhur fundi ditëve të zhvlerësimit në euro, moneda evropiane ka nisur të shënojë rritje. Ditën e sotme një euro është këmbyer me 132.39 lek, pra është 0.24 lek më shumë se dje. Muajve të fundit euro shënoi zhvlerësimin më të madh në histori dhe sipas ekspertëve për këtë ndikuan shpenzimet e larta për fushatën elektorale. Pas përfundimit të fushatës u konsistuan një qarkullim më i lartë në valutë që u reflektua menjëherë dhe në tregun zyrtar. Megjithatë, kjo situatë nuk pritet të zgjatë për shumë gjatë, sepse sipas ekspertëve me ardhin e emigrantëve, euro pritet të ketë përsëri një zhvlerësim. Përveç euros dhe dollari pësoi një rënje, ndikuar kryesisht nga luhatjet e monedhës së përbashkët. Bashkia e Tiranës ka shpallur sot gjendjen e emergjencës si pasojë e temperaturave të larta. Kryebashkiaku Veliaj ka paralajmëruar ndëshkime për të gjithë qytetarët që kapen duke shpërdoruar ujin e pishëm. Në ditët në vijim pritet i nxehtë ekstrem. Bashkia e Tiranës ka shpallur sot gjendjen e emergjencës për shkak të temperaturave të larta që kanë bërë thyer vendin. Gjatë mbledhjes së ditës së sotme së Task Force-s, kryetari i bashkisë Erion Veliaj shpreu shqetësimin për mungesën e ujit për shkak të thatësirës. Kryetari këshilloi qytetarët që të përdorin me kriter ujin dhe paralajmëroi se për të gjithë ata që do të bëjnë shpërdorime do të ketë edhe ndëshkime. Dhe siç ju thash, nga nesër do të fillojmë dhe kontrollin. Sot e konsiderojmë një paralajmërim. Do monitorojmë nga afër aktivitetin e lavazheve dhe të pishinave dhe do konsiderojmë mbylljen e përkohshme të tyre nëse do të jetë e nevojshme. Kush lan makinën e vet me ujë të pishëm do të përfundojë në komisariat. Ne nuk mund të lejojmë që të kemi hekurishtet që janë më të rëndësishme se sa njerëzit. Gjatë mbledhjes, kryetari i Tiranës i kërkoi administratës të shtyjë ditët e lejes pas 15 korrikut. Do doja që t'ju kërkoja të gjithëve që të shtynit ditët e pushimit që ju takojnë me ligj administratës bashkisë pas gjysmës së dytë të korrikut, si një mënyrë për të pasur një vigjilencë maksimale dhe të gjithë stafin prezent. Ndërkohë, ditën e nesërme sipas meteorologëve, temperatura do të arrijë kufirin ekstrem prej 41 gradë Celsius. Njëri nga Durrësi ka vrarë të dy prindrit mëngjesin e sotëm. Ky dhe të tjera informacione shkurt nga vendi në bllokun e lajmeve në vijim. Një ngjarje e rëndë ka tronditur ditën e sotme në qytetin e Durrësit, ku një 29 vjeçar ka vrarë të dy prindërit e tij. Leonika, 29 vjeç, ka qelluar disa herë me çifte drejt prindërve të tij, Ali dhe Junie Nika, duke i shkaktuar vdekjen e menjëhershme. Policia bën me dije se në momentet e këtij akti makabër, autori ka qenë në ndikimin e alkoolit dhe se për disa kohëve ai ndodhej në një gjendje të rëndë psikologjike për shkak të papunësisë. Prokuroria e Vlorës kërkon 9 vite burg për ish kryebashkiakun e Vlorës Shpëtim Gjika. Sipas të dhënave të organit të akuzës, Gjika akuzohet për shpërdorim të tyre, ndërtime të palishme dhe falsifikim dokumentash. Vazhdon të përsëritet fenomeni i ngordhjes së midhjeve në liçenin e Butrintit. Sipas të dhënave, këtë vit raportohen 2700 ton midhje të ngordhura. Ekspertët bëjnë me dije se shkak janë bërë temperaturat e larta. Ky fenomen është i përvitshëm kur në vitin 2015 90% e midhjeve u raportuan të ngordhura. Vatikani përfshihet nga skandalet seksuale. Ngrihet padi për një nga kardinalët kryesor për abuzime me të mitur. Rreziku nga shishet plastike, mbartin ai shumë baktere sa shkaktojnë sëmundje të ndryshme. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka shpallur rezultatet përfundimtare të zgjedhjeve të parakohshme për Kuvendin e Kosovës të mbajtura më 11 qershor. Rezultati final nuk ndryshoi nga i paraprak, ku fituesi i zgjedhjeve është koalicioni PDK-AK-Nisma.
Në vend të dytë renditet lëvizja vetëvendosje e cila habiti me rezultatin e lartë regjistruar në këto zgjedhje, kurse i treti është koalicioni LDK-AKR dhe Alternativa. Sipas rezultateve, koalicioni PAN do të ketë 39 vende në Kuvendin e Kosovës, lëvizja vetëvendosje 32 dhe koalicioni LAA do të ketë 29 deputet. Një ditë më parë, Aleanca për Ardhmërinë e Kosovës bëri të ditur se Ramush Haradinaj, kandidati për kryeministër për koalicionin PAN, ka nisur bisedimet me formacione dhe partitë e tjera politike për formimin e qeverisë. Pas Zvicrës, tjetër alarm për grupet shqiptare të drogës. BBC ka publikuar sot një investigim ku flet për grupe trafikantësh që kontrollojnë trafikun e lëndëve narkotike në Britani. Policia angleze shprehet e shqetësuar për ndikimin që kanë këto grupe të dhunshme në vendin e tyre. BBC raporton sot në një artikull të saj se tashmë trafikun e drogës në Britani e kontrollojnë bandat shqiptare. Sipas BBC-s, grupet e dhunshme kriminale shqiptare po ushtrojnë kontroll të konsiderueshëm mbi tregun e trafikut të drogës në Britaninë e Madhe. Lajmi bazohet te raportimet e fundit që vijnë nga Agjencia Kombëtare e Krimit, e cila tha se ishte e shqetësuar gjithnjë më shumë nga ajo që quhet ndikimi i profilit të lartë të shqiptarëve në krimin organizuar në Mbretërinë e Bashkuar. Raporti gjithashtu paralajmëroi për kërcënimin e sulmit kibernetik nga vendet rusisht folëse. Agjencia Kombëtare e Krimit tha se marzhet e fitimit në tregtinë e drogës mbeten të konsiderueshme, pavarësisht përpjekjeve ndërkombëtare. Në mesin e atyre që shfaqet si një kërcënim i rëndësishëm, ishin banda shqiptare të cilat agjencia tha se kanë pasur ndikim të veçantë në tregun e kokainës. Zyrtarët thanë se bandat janë karakterizuar nga gatishmëria e tyre për të përdorur dhunë serioze. Raporti thot gjithashtu se grupet e krimit serb dhe turk dominojnë logjistikën detare në tregun e kokainës, ndërsa grupet turke dhe pakistaneze vazhdojnë të dominojnë trafikun e heroinës në Britani të Madhe. Nuk ka muaj që detektivët e Agjencisë Kombëtare të Krimit të mos asgjësojnë ndonjë grup kriminal shqiptar të kokainës, të cilët pavarësisht luftës ndaj tyre, sërish vazhdojnë të trafikojnë gjithnjë më shumë kokainë në tregun britanik. Vatikani po përballet me akuza për abuzime seksuale me të mitur. Për një nga drejtuesit më të lartë të tij është ngritur edhe akt fati. Ky dhe të tjera informacione shkurt nga bota në bllokun e vim. Vatikani përballet me akuza për abuzime seksuale me të mitur. Shefi i financave të Vatikanit, kardinali George Pell, figura më e lartë katolike e Australisë, përballet në vendin e tij me një akt padi për abuzime seksuale. Në shtetin e Victorias, kardinali Pell akuzohet për incidente të ndodhura më shumë se një herë. Ai vetmohon me forcë çdo akuzë. Në një deklaratë të lëshuar në këtë rast nga Kisha, thuhet se kardinali do të kthehet në Australi për të pastruar sa më shpejt emrin e tij. Departamenti Amerikan i Sigurisë Kombëtare i ka kërkuar kompanive ajrore dhe aeroporteve të forcojnë kontrollet e udhëtarëve dhe të bagazheve. Kjo për shkak të interesit të lartë të terroristëve për të shënjestruar sektorin e aviacionit. Kush nuk bindet mund të përballet me masa të ashpra. Ndalimi i laptopëve megjithatë, i cili u vendos në SBA në muajin mars për 8 vende me shumicë muslimane, nuk do të zgjerohet më tej. Edhe pas daljes nga Bashkimi Evropian të Britanisë së Madhe, apo dhe tërheqjes së Shteteve të Bashkuara të Amerikës nga Pakti i Klimës, Angela Merkel siguroi nga Parlamenti Gjerman se do t'i qëndrojmë angazhimeve të marra për marrëveshje mbi klimën. Antarët e bllokut, shtoi ajo, duhet të marrin përsipër përgjegjësi më të mëdha për sfidat për të cilat ndeshet bota. Bashkimi Evropian, theksoi ajo, është më i vendosur se kurrë për ta shndërruar marrëveshjen e Parisit për klimën në një sukses. Për të gjithë ata që nuk kanë mundur të informohen me zhvillimet më të fundit, përcjellim lajmet kryesore në web. Indivi.al, temperaturat e larta, Italia kufizon përdorimin e ujit për ujitje, pishinat e lavazhet. Opinion.al, ndeshja Botev Plodiv Partizani ndalohet në qafë than, tifozët e armatosur dhe të dehur nga Bullgaria. Syri.net, i nxehti nisin të bien zjarret e para në pyje e kullota. Lapsi.al, kërkohej për trafik armësh dhe pastrim parash, arrestohet shqiptari në SBA. Newsbomb.al, e rrallë 62 vjeçari Verber se ishdor nga ëndra e tij e madhe, ndjek Universiteti në Tiranë. Jeta është qef, debate në rrjetet sociale mes kaubojsit dhe filozofit, ndoca i ndokës, vjen nga Marsi, kollozi i jetës parlamentare. Kalojmë tani në hapësirën tonë sportive. Kili eliminon Portugalinë dhe del në finale të Kupës së Konfederatave.
Kili është finalisti i parë i Kupës së Konfederatave. Kampionët e Amerikës Latine mposhtë në gjysmëfinale Portugalin pas ekzekutimit të penaltive me rezultatin 3-0. 6 minuta lojë kanë mjaftuar amerikano-jugorëve për të vënë në vështirësi mbrojtjen portugeze. Eduardo Vargas ka marrë një top brenda zonës së rreptësisë dhe ka goditur menjëherë portën, por gjuajtja e tij është ndalur nga një pritje e jashtëzakonshme nga Rui Patricio. 2 minuta më vonë ka qenë radhe e Claudio Bravo t'i mohoi një gol pothuajse të sigurt sulmuesit të Milan Andre Silva. Gjithsesi fati ka ndryshuar në favor të kilianëve në momentin e duhur, atë të penaltive, ndërsa protagonist ka qenë Claudio Bravo, i cili ka pritur 3 penalti njëra pas tjetrës, duke mos i dhënë mundësi Cristiano Ronaldos të paraqitet tek pika e bardhë e penaltive dhe duke i dhuruar finalen kombëtare së tij. Në finale, Kili pret fituesin e ndeshjes së sotme ndërmjet Gjermanisë dhe Meksikës. Cila është arsyeja se përse ju nuk duhet të ripërdorni shishet plastike? Ato mbajnë një numër të madh bakteresh të cilat janë në gjendje të shkaktojnë sëmundje tek njerëzit. Një arsye tjetër është edhe kimikati bisfenol A, që përmban plastika, i cili mund të shkaktojë probleme shëndetësore. Shishet plastike nuk duhet të përdoren më shumë se një herë, dhe arsyeja sepse ato nuk duhet të përdoren janë bakteret dhe numri i madh i tyre që mund të gjenden në plastik. Studiuesit anglez testuan shishet të ujit pasi secila prej tyre ishte përdorur nga një atlet për një avëresht. Ata zbuluan se numri më i madh i baktereve kishte arritur mesatarisht mbi 900.000 njësi koloni formuese për centimetër katror. Kjo është një sasi bakteresh më shumë se mesatarja që gjenden në ndënjësen e tualetit. Studiuesit gjithashtu zbuluan se 60% e mikrobeve që u gjetën në shishet të ujit ishin në gjendje të sëmurnin njerëzit. Përveç kësaj, një shqetësim tjetër është ai përmbajtjes së kimikatit bisfenol A, i cili përdoret në prodhimin e plastikës dhe mendohet se shpërbën hormonet. Edhe zyrtarisht është konfirmuar se bisfenol ka potencial për të vepruar në pijen me të cilën mbushet shisha plastike. Megjithatë, studiuesit kanë sugjeruar se do të bëhen më shumë kërkime për ndikimet e kimikatit tek njerëzit. Ata bëjnë thirrje që të ndalohet përdorimi i tij pasi mund të shkaktojë një numër në rritje të sëmundjeve njerëzore, të tilla si kanceri i gjirit, sëmundjet e zemrës dhe defektet gjinitale të lindura. Në Londër është testuar një furgon pa shofer i cili është projektuar për të ofruar mallra në distanca të shkurtra. Cargon pod elektrik ka një shpejtësi maksimale prej 25 milje në orë dhe mund të bëjë 18 milje në një ngarkesë të vetme të baterisë. Në Angli është testuar një furgon pa shofer i cili është projektuar për të ofruar mallra në distanca të shkurtra. Cargo pod elektrike ka një shpejtësi maksimale prej 25 milje në orë dhe mund të bëjë 18 milje në një ngarkesë të vetme të baterisë. Ajo mund të mbajë vetëm 8 arka. Shefi i kompanisë Oxbotica, e cila zhvilloi automjetin, bëri të ditur se kanë zgjedhur që këto mjete të punojnë posaçërisht në atë lloj mjedisi kur nuk lejohen automjete më të mëdha. Kompania lajmëroi se gjatë 2 ose 3 viteve të ardhshme do të shihen më shumë automjete të tilla në rrugët e Londrës, që do të përdoren me siguri nga kompanitë shpërndarëse. Prodhimi i Cargo Pod ishte pjesë e një projekti më të gjerë kërkimi me vlerë 8 milion pound për teknologjinë pa shofer. Zona e Greenwich u përdor si një vend testimi, ndërsa shpejtësia e furgonit u vendos në 5 milje në orë dhe 2 persona ishin brenda për arsye sigurie. Ajo u pajis me 3 sensor lazer dhe një kamerë stereo, si dhe sensor standard të përdorur në automjete moderne. Kur bëhet dorëzimi, makina ndal dhe një nga numrat e dyerve ku qëndrojnë arkat ndizet për të treguar se ku janë ruajtur madhrat. Dera do të hapet atëherë kur marsi shtyp një buton. Në rubrikën In Topic ju njohi me hotelin High Class në det. Ai mund të lundrojë qindra metra larg bregut.
E lajmet e showbizit do të ndihni. Michelle Rodriguez ka deklaruar se është gati që të hiqë dorë nga seritë e filmit Fast and Furious, ndërkohë Adele ka shpjeguar pse heziton të bëjë një tur. Që prindares nga Chris Brown, Rihanna nuk është fotografuar në krah të një mashkulli tjetër deri më tani, por këngëtare nga Barbadosi duket se ka gjetur të duhurin. Ai është Hasan Jamel, trashëgimtar i kompanisë gjigante të prodhimit të automjeteve Toyota dhe antari i familjes së pasur Abdul Latif. Të dy ata janë fotografuar nga paparacët në brigjet mestetare të Spanjës. Michelle Rodriguez ka deklaruar se është gati që të hiqë dorë nga seritë e filmit Fast and Furious, në rast se produksioni nuk angazhon më shumë femra në filmin e radhës. Aktoria e cila ka qenë pjesë e 6 nga 8 filmat, ka deklaruar se në rast se nuk do të ketë më shumë femra, atëherë do të duhet i thotë lam të mirë projektit të radhës. Adele ka shpjeguar pse heziton të bëjë një tur pasi konfirmoi se po mendon të jap fund spektakleve live këtë vit. Gjatë një spektakli në Auckland, në mars, ajo i tha audiencës: "Turet nuk është se janë një gjë ku unë jam e mirë. Duar trokitjet më bëjnë të preken pak. Nuk e di nëse do bëjmë ture. E vetmi arsye pse e kam bërë jeni ju." Një balen gungaçe ju afrua frikshëm një anije pranë brigjeve të New Jersey në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe peshkatari jo vetëm që jetoi për të treguar ngjarjen, por e regjistroi atë në telefonin e tij. Ndiqni për më shumë video virale. Kjo është fotografia fituese në konkursin vjetor të fotove të realizuara me iPhone. Sebastiano Tomada ka arritur të kap një foto 2 fëmijë pranë një shpërthimi në puset e naftës në Irak, vendosur nga forcat ushtarake islamike. Lëvizje të reja në skenën politike shqiptare. Petrit Vasili jep dorëheqjen nga drejtimi i Lëvizjes Socialiste për Integrim dhe propozon për zëvendësuese Monika Kryemadhin. Argumenti i dorëheqjes është ai angazhimit si kryetari i grupit parlamentar të LSI për një opozitë më të fortë. Ndërkohë në PD Arben Ristani del kundër Bashës. Ka shkelur Shqiptarët po kontrollojnë tregun e drogës në Angli. Alarmi është dhënë nga prestigjozja BBC. Sipas saj, grupet e dhunshme kriminale shqiptare po menaxhojnë lëndët narkotike që qarkullojnë në territorin anglez dhe po forcohen çdo ditë më shumë. Një i ri nga Durrësi ka vrarë sot në mëngjes të 2 prindrit e tij. 29 vjeçari ka qelluar prindrit me çifte, duke i lënë ata të vdekur në vend. Sipas policisë, personi kishte probleme me shëndetin mendor dhe në momentin e ngjarjes ishte i dehur. Digital njofton se po përmbyllet procesi i digitalizimit të transmetimeve televizive toksore në zonën e Tiranës, Kamzës, Vorës e Durrësit. Abonentët me dekoder të vjetër SD të blerë para vitit 2011 duhet të paraqiten sa më parë në pikat e autorizuara të shitjes digital për të marrë shërbimin, pasi nuk do të mund të shohin kanalet në frekuencat e reja. Ata me modul duhet të bëjnë kërkim manual, pas marrjes së softwareit duhet të bëjnë kërkim automatik të kanaleve. Digital bjofton të përfitoni edhe nga oferta aktuale. Merrni falas dekoderin T2 HD duke bërë abonim 12 mujor familjar ose premium. Për më shumë informacion vizitoni faqen zyrtare digital.al. Ju sabondoqët In News në In TV. Për më shumë gjithashtu ju sugjerojmë që të na vizitoni edhe në intv.al. Ne bashkë do të rishihemi.